Një moment i emocioneve të pa kontroluara, një moment i cili mundet me i kushtu vërtet edhe produksionit edhe aty në banor, gjithsesi i kushton me reputacion, por nuk mendoj që është një luftë ndaj produksionit. Pajtun, është luftë ndaj produksionit. Me ose pa vedie tash deri ku muj me shku. Ai na është të mendu çka muj me bëu në marr deri te vëmendja. Është luftë ndaj produksionit. S'pa ku ne si produksion është ashtu. A ndinguna mu me të mi analizu ma mirë se është në rolin analistës edhe analizon gjanat. Unë e thomë që shësho, nuk e analizoj që ta që ka po shë. Është të ndodhë shpesh, është të ndodhë ma shumë se sa në sezonin e parë, edhe ka nëra rastet e kësa jave që na kemi vendosë me enal transmitimin vetë me dëshirë në televizion. Transmitimi është të shku vetëm në për rjetët sociale, vetëm YouTube edhe këto. Pse? Sepse unë duhet me u bind që unë nuk i shkeli regullat televizive për shkak të tyre. Edhe pse shkon me vonesë 5 minuta, ta nuk t'japin afat me e këthy videon, me ndërhyjnë ato video, po me editu. Qa shpesh që në të ndodhë. Kështu që nëse vazhdojnë kështu, po të thëmë, duhet me marrë dhe të përjashtimi dikujtë parit, apo dënimet e tjera dhe shumë e thjeshtë ashtë. Duhet me pas regull para... Na dashtim, zdashtim, kjo emision është edhe për njerëz të rritur, nuk është për fëmijë. Edhe plus presim që natën mujnë me u bo muhabete ndryshe. Po, kur na shkruaj neve jemi të pa me familje, dhe më thonë, njerëz po ju besojnë juve në shtëpinë e tyre. Për mes dritarës televizive, po besojnë me ju shti juve në shtëpinë e tyre, dhe a i thotë, unë kam fëmijë, thotë, mos folë kjo kështu, saj ashtu. Kujdes ju lutëm, kujdes ose marri masa. Nuk di shka me thonë tjetër. Mirë, besoj që e kuptuat këtë qarim që baba e patë për juve, mundohuni me eliminu krejt këto fjallë banalet cilat jom përdorë sidomos gjatë kësa javës të fundit që e kemi pas. E kuptuat? Po. Mirë, po du me eftu në domën e kuqë që liridonën. Liridona, si po ndihesh gjatë këtyne ditëve të para të It's My Home? Si po të shkon rrugtime deri tash? Mirë, sosh kaq, pak me stres, po mirë. Si të pritën banorët? A ishte ajo çka ke mendu? Pak është ndryshe. Çka është më ndryshe? Hapën të shisha jashtë, të shisha mrena është ndryshe. Farë menimi këmë posë për ta, apet të kanë ndryshua. Ka ndryshu mendimi për të mirë, apo si të ka ndryshu? Një mendim mas pari që kom pas për mergimin. Po? Kom thonë që është mashtrus, për ose në albi unës, që ju nga fru njerë, po tani ju në lërgua, një s'kënjena, po sa të mura vesh që shtek, se nga isha me vëmendi shko të full. Kjo e kish provokim njerë, me kështu i farë, far femna është, apë dhe mos mi të regu mi njerë që pi pëlqene, mos me ronë lujt në vojzave, e kom kuptu që të cenë, pitina. Okej. Okay. Për gjithësi mirë është. E pse the që jenë stres? Dhe sa të mësuna pak me kamera, por una mos me furnaj se në keqë, mos më përzi aty ku s'duhet, ku s'm të kanë. Pra ki presion shumë? Pak po. Liridon, unë të ftoj me po një klip bashkë aty në ekran, edhe po du më u këthy edhe me diskutu bashkë me ty. Okej. Okay. Liridona, pse u emocionove kaq shumë? Oh,
Më kësui që aja not. Cila not? Kur këm fëll më Albionën. A është kjo arsia pse je në stres? Pra ti je fut këto pa miratimin e familjes. Po... Si e ke marrë këtë vendimin me u bu pjesë e shpis? Edhe një? Si e ke marrë këtë vendimin për me u bu pjesë e shpis? Kërë këm po sezonin e parë, këm di shumë apliku. Po? Me provu viti sa po më menet më shqis, unë jam një njëri që dalë shumë. Sun rritë e shpia kur qysh. Okej. Okay. E me që të sani baj probleme dhe familjës tam. Edhe e kom di që s'kanë më mlon. Kusht ka paracit problem? Mami, s'por jarë kur kom dish me apliku sezonin e përma ka bo, ke i shko. Okej. Okay. Po tani boba dhe vlovi, ma kanë bo ju. Tani edhe nona tha ju. Tani që të sezonin e dytë kër e vejte ma ka bo, as mu s'kan me enja. Për ndryshet dhe le hop. Pra, familja jote nuk t'ka përkra në këtë pjesë? Jo. Kush ka qenë djeni që ki me ardhë? I përmende motrat? Po. Edhe gjyshja. Edhe gjyshja. Po. Qka t'ka përkra në ato? Kër ku marrë me bo intervista, nuk ku marrë me miqën te. Okej. Okay. Po tani u tuta se më spikall zem babës, po banaj problem. I kom thonë se më të shku. Po tani më utra të më kanë prunë. Si më ndonë se e kanë pritë këtë hyrjen tonë dhe në shpe? Heq nuk e ti, heq. Një në qartë në siguri se vlaznin i kam të përçtir. Lildona. Falë. A përmënin, po? Po. E përmene që babi ka qenë kundër, saj? Po. A me ndonë që na ka kontaktu edhe... A me ndonë që ka kërku me dalti apo me najtë? Ma me menje që ka tha me dalë. Që ose të vjen një mesaj i tilë, shka do me bo? Nuk du me dalë. A je sigurt? Po. Që mos marim na presione nëse lyp familja jote me dalë, na me qenë në qatë presion që më të nëzirë ty kur ti dënë me najtë. Jo, nuk du me dalë. Për diri sa ko marë mua e ko vendos, nuk du me dalë. Kur vjen dita dalë. Diri dona. Babi jo të ka pas një mesaj për ty,